Mirë se erdhët në kursin e matematikës elementare të problemeve me fjalë, ku do të shqyrtojmë shumëzimin e numrave decimal. Lajmi i mirë është se nëse keni kaluar me mua nëpër kursin e tretë ku shqyrtuam problemet me fjalë lidhur me shumëzimin e numrave të plotë, atëherë do të xherojmë dijen në shumëzimin e numrave decimal. Të gjitha rregullat që i kemi mësuar gjatë shumëzimit të numrave të plotë do të vlejnë edhe këtu. I vetmi ndryshim në këto dy kurse është se këtu kemi të bëjmë me numra decimal. Çdo gjë tjetër është e njëjtë. E gjitha që kemi thënë në problemet me fjalë me numra të plot, do të mund të aplikohet edhe në këtë kurs. Prandaj, nuk kemi kurfar ndryshimi. Këtu do të ushtrojmë problemet me fjalë lidhur me shumëzimin e numrave decimal. Pra, nuk ka kurfar diferencë lidhur me të menduarit se si bëhet shumëzimi i numrave të plot me këtë kurs. I vetmi ndryshim janë numrat decimal me të cilët do të kemi punë këtu. Nëse e keni kuptuar seksionin paraprak, atëherë këtu nuk do të keni asnjë problem. E gjithë kjo do të jetë lehtë për ju, përderisa të ushtroni mbledhjen e numrave decimal. Mos harroni kur ta keni parasysh pamjen e madhe. Shumëzimi është shkurtesë për mbledhje. Kjo është mënyrë mbledhjes së 2, 3 apo 4 numrave së bashku. Nëse thoni se un kam 3 libra, dhe se cili prej tyre kushton 2 euro, me shumëzimin e këtyre numrave ne do të bëjmë shkurtesën e mbledhjes së 2 eurove plus 2 euro plus 2 euro. Pra, mos e harroni këtë. Shumëzimi është vetëm shkurtesë e mbledhjes. Të gjitha problemet që do shqyrtojmë këtu do të tingëllojnë si problemet të mbledhjes, sepse shpesh herë do të kërkohet si për shembull, sa peshojnë të gjitha së bashku, çfarë gjatësie kanë së bashku dhe gjëra të tilla. Nëse më jepet pyetja se sa peshojnë së bashku, unë do të mendoj se duhet të mbledh diçka. Prandaj, po them se shumëzimi është shkurtesë mbledhjes. Dhe ju duhet të kuptoni mirë problemin, para se të vendosni se çfarë duhet të bëni. Le të lëm fjalët e të kalojmë në zgjidhjen e disa problemeve. Problemi i parë thot: gjeje koston e 5 bluzave, nëse secila bluzë kushton 10.95 euro. Ky është shembulli i mirë i shumëzimit të thjeshtë, prandaj po e prezantoj si problem të parë. Ai është problem prej një fjalie, shumë i lehtë për të kuptuar dhe le ta bëjmë hap pas hapi. Gjeje koston e 5 bluzave. Pra, kemi 5 bluza dhe secila bluzë kushton 10.95 euro. Fraza secila bluzë kushton kaq në e drejtimin e shumëzimit. Mirë. Problemet me shumëzim shumicën e rasteve, por jo gjithmonë, pra shumicën e rasteve do të kenë këtë formë. Kjo gjë kushton kaq dhe ne kemi 6 prej tyre. Sot do të jetë kostoja totale, ose një kërkesë tjetër do të jetë personi ka peshë të caktuar mesatare. Kemi 10 persona në dhomë, sa peshojnë ata së bashku? Prandaj ju keni një përshkrim se çka është një person apo një gjë si kostoja, pesha, gjatësia e tjerë, dhe ju keni 6 ose 7 prej tyre. Dhe shumëzimi është mënyra se si të gjeni totalin. Ai është shkurtesë për mbledhje. E njëjta gjë këtu, gjeje koston e 5 bluzave. Nëse secila bluzë kushton 10.95 euro. Në vend që të mbledhim 10.95 euro për 5 herë, pra 10.95 euro plus 10.95 euro plus 10.95 plus 10.95 plus 10.95. Në vend të kësaj, duke ditur se çfarë kërkohet nga problemi, ne shumëzojmë 5 bluzat me 10.95 euro dhe do të fitojmë ato që nevojitet e që është kostoja totale. Pra 10.95 euro her 5. Ne do të kalojmë numrin 5 në skuajnë e djath. Numrat shkruan njëjtë si të shumëzimi numrave të plotë, përveç se këtu kemi presi dhe tore. Kur keni shumëzim me numrat decimal, unë dua që të harroni që keni numër decimal. Mos e shikoni fare presin dhjetore deri në fund të shumëzimit. Kur të fitoni rezultatin përfundimtar, unë do t'ju tregoj se ku ta vendosni presin dhjetore. Për këtë do të flasim më vonë. Vazhdojmë të shumëzojmë 5 me secilin numër të 10.95. Fillojmë 5 her 5. Nga tabela shumëzimit, 5 her 5 bëjnë 25. Shkruajmë poshtë 5 dhe dyshin ngrisim lartë në kolonën fëqinje. Kalojmë në 5 her 9. 5 her 9 bëjnë 45, 45 plus 2 bëjnë 47. Prandaj, 700 e zbresim poshtë, kurse 4 e ngrisim lartë në kolonën fëqinje në të majtë.
Më tutje kemi 5 her 0 që bëjnë 0. 0 plus 4 bëjnë 4. Vazhdojmë 5 her 1 që bëjnë 5. Tash unë kam të gjithë numrat këtu poshtë. Më duhet vetëm të përcaktoj se ku duhet ta vendos presin dhjetore. Çka mendoni? Sigurisht do të thoni se presin dhjetore do të zbresë në drejtimin e saj poshtë të rezultati. Kjo është gabim. Kjo vlen të përmbledhje dhe për zbritje të numrave decimal, por jo edhe për shumëzim. Ju duhet të shikoni të gjithë numrat pas presis dhjetore në të dy numrat, të cilët po i shumëzojmë. Sa numra kemi pas pikës dhjetore? Në 10.95 kemi dy numra. 9 dhe 5, pra dy numra. Në numrin 5 nuk kemi asnjë. Pra në total, nga të dy numrat që shumëzohen, kemi vetëm dy numra pas presis dhjetore. Këtë pozicion të presjes dhjetore më duhet ta ruaj edhe në rezultat. Prandaj kemi dy numra pas presjes dhjetore. Dhe në rezultat presjen dhjetore vendosim në pozicionin pas dy numrave. 1 2. Ktu vendoset presja dhjetore dhe rezultati përfundimtar është 54.75 euro. Kostoja 5 bluzave është 54.75 euro. Kujdes. Numroni numrat pas presjes dhjetore. Që në këtë rast kishim dy numra dhe në rezultat vendosni presin dhjetore ashtu që dy numrat të jenë pas saj. Po të shumëzonim për shembull me 5.3, atëherë numrojmë të gjithë numrat pas pikave dhjetore. 1 2 3. Prandaj, në rezultat do të numrojmë 3 numra para se ta vendosim presin dhjetore dhe ajo do të vendosej si në figurë, apo jo? Shumëzimi ishte i njëjtë me atë që kemi mësuar më parë, përpos që këtu duhet të shohim se ku duhet të vendoset presja dhjetore. Pra, kostoja 5 bluzave është 54.75 euro dhe kjo mënyrë e gjetjes së rezultatit është shumë e lehtë se sa të mbledhim 5 herë koston e një bluze. Problemi ardhë shumë thotë, anija lundron me shpejtësi 25.75 metra në minutë. Çfarë distancë ka kaluar anija pas 9 minutash? Mendojeni mirë këtë. Ju duhet të kuptoni problemin. Anija po lëviz me shpejtësi të caktuar prej 25.75 metrash në minutë. Në çdo minutë anija kalon 25.75 metra. Pra minutën e parë ajo kalon 25.75 metra, të dytin 25.75 metra, të tretin po aq, e kështu me radhë. Ne duhet të gjejmë se sa larg ka shkuar anija pas 9 minutash. Prandaj, ju e dini se sa ka lënë anija për çdo minutë dhe ju e dini se ajo do të shkojë për 9 minuta. Prandaj, nëse i shumëzoni këto dy vlera, ju do të gjeni se sa larg ka shkuar anija për 9 minuta. Pra, ky është shumëzimi. Ne e dim që anija ka lënë 25.75 metra për 1 minutë dhe po ashtu e dim që duhet të llogarisim se sa rrugë ka lënë për 9 minuta. Prandaj shumëzojmë këto vlera për të gjetur distancën që kalon anija. Këtë do ta bëjmë më vonë. Më lejoni që të përqendrohemi në njësi. Pra, ne po ecim me shpejtësi 25.75 metra për minutë. Këtë shkruajmë vijën e cila tregon shprehjen për. Pra, këtu kemi 25.75 metra për minutë. Gjëja tjetër që e di është se ne do të ecim për 9 minuta. Nga kjo shprehje po shohim se 25.75 shumëzohet me 9, pastaj metra shumëzohet me minut dhe tyrë kjo pjestohet me minut poshtë vijës. Prandaj shihet se minuta poshtë anulohet me minutën sipër. Dhe rezultatin a jep njësin metra. Kjo është plotësisht në rregull sepse ne po kërkojmë distancën që anija kalon për 9 minuta. Distanca shprehet me metra. Shpeshherë gjatë të zgjidhjes së problemeve, ju do të keni më dyshje se çka duhet të bëni. Të mbledhni, zbrisni, shumëzoni apo pjestoni. Këtu, me njëherë vërejt se ju nuk mund të mbledhni apo zbrisni, sepse njësitë dhe në janë të ndryshme. Ju mund të bëni mbledhin dhe zbritin e njësive të njëjta, apo jo? Në këtë rast, me shumëzim, po shohim se njësit minuta po anulohen dhe ne po fitojmë njësin metra për rezultat, që është njësi e sakt për atë që kërkohet. Analiza njësive ju lehtëson përcaktimin e drejtë të zgjidhjes së problemit.
Me që dim se këtu duhet të shumëzojmë, le ta bëjmë këtë. 25.75 her 9. Le të fillojmë me 9 her 5. 9 her 5 bëjnë 45, zbresim poshtë 5 dhe 4-shin ngrisim lartë si mbetje. Kalojmë të 9 her 7 që bëjnë 63, plus 4 që bëjnë 67. Zbresim 7 poshtë dhe 6 ngrisim lartë në kolonën fëqinje. Tash kemi 9 her 5 që bëjnë 45, plus 6 nga mbetja që bëjnë 51. Njëshin e zbresim poshtë, kurse 5 lartë si mbetje. Tash 9 her 2 bëjnë 18 dhe 18 plus 5 bëjnë 23. Me që jemi në kolonën e fundit, zbresim 23 poshtë. Pas shumëzimit, tash i kemi të gjithë numrat. Ku do të vendosim presin dhjetore? Numrojmë të gjithë numrat pas presjeve dhjetore të numrave që shumëzojmë dhe kemi 1, 2. Pra, dy numra janë gjithsej pas presjes dhjetore. Te numri 9 nuk kemi presje dhjetore. Tash nga adjatha, në rezultat numrojmë shifrat 1, 2 dhe këtu vendosim presin dhjetore. Pas presjes dhjetore duhet të kemi dy shifra, po jo? Përgjigja është Ania kalon 231.75 metra distancë për 9 minuta. Kujtoni që gjatë analizës së njësive, minuta poshtë u anullua me minutë sipër. Prandaj në rezultat na mbetet njësia metra. Kjo edhe kërkohet nga detyra. Çfarë distance kalon Ania për 9 minuta? Pra rezultati duhet të jetë në metra. Njësitë janë të tetë rëndësishme. Ato ju ndihmojnë të gjeni përgjigjen e duhur. Për shembull, po të pjestonim këtu dhe po të shikojm përsëri njësit, ne nuk do të fitonim metra si rezultat, sepse minutat nga të dy numrat do të ndodheshin poshtë dhe për këtë arsye për njësit do të kishin diçka tjetër e jo metra. Një gjë e tillë ju drejton të verifikoni rezultatin dhe të përcaktoni se në këtë rast ne duhet të shumëzojm. Përmes shumëzimit, njësit minuta poshtë me minuta sipër anulohen, prej nga mbetet njësia metra, që edhe kërkohet nga detyra. Ndoshta në fillim kjo gjë ju duket e vështirë, por me ushtrime ju do ta keni shumë më të lehtë të zgjidhni problemet e ngjashme. Problemi i ardhshëm thot: në punën tuaj në dyqanin ushqimor ju fitoni 6.25 euro për orë pune. Në fund të 8 orëshit të punës, sa para keni fituar? Ju dini se ju fitoni 6.25 euro për orë dhe ju e dini se duhet të gjeni se sa fitoni për 8 orë pune. Pra, mendojeni mirë. Ju fitoni 6.25 euro për orë dhe për çdo orë tjetër pune ju do të fitoni 6.25 euro të tjera. Prandaj, nëse punoj 8 orë, unë mund të shumëzoj këto dy vlera dhe të gjej se sa do të jetë shuma fituar pas 8 orësh. Kjo është e saktë. Por, nëse nuk jeni aq të sigurt, ju mund të shikoni njësit për t'ju ndihmuar se a duhet të shumëzoni apo pjestoni. Për këtë rast, çfarë kemi? 6.25 euro për orë. Tash duhet të vendosim për shumëzim apo pjestim të këtyre numrave. Po të shumëzojmë, do të shkruajmë herë 8 orë. Me njëherë shohim se orë poshtë numri 6.25 dhe orë si për të numri 8 anulohen dhe njësia përfundimtare mbetet euro. Nga detyra dhe kërkohet një gjë e tillë, në fund të 8 orëshit, sa para keni fituar? Prandaj kërkohet të gjendet se sa euro do të fitojmë për 8 orë pune. Kjo është e saktë. Po të pjestonim, do të shohim se ne nuk do të fitojmë euro si rezultat. Njësia do të ishte krejt diçka tjetër, prandaj themi se këtu nuk mund të pjestojmë. Kështu përmes njësive shohim se ne duhet të shumëzojmë për të ardhur te rezultati i duhur. Le të vazhdojmë me shumëzim. 6.25 herë 8. 8 herë 5 bëjnë 40. 0 poshtë dhe 4 si për simbetje. Tash 8 her 2 bëjnë 16, 16 plus 4 bëjnë 20, zbresim poshtë 0 dhe si për ngrisim 2. Vazhdojmë 8 her 6 që bëjnë 48, 48 plus 2 bëjnë 50. Me që nuk kemi kolona tjera, zbresim poshtë numrin 50. Ku duhet vendosur presja dhjetore? Nga numri 6.25,
kemi dy shifra djathtas presjes dhjetore, kurse te numri 8 asnjë. Prandaj në rezultat, presjen dhjetore vendosim ashtu që të kemi dy shifra pas saj. Këtu. Rezultati është 50.00 euro. 50.00 është njëjt me 50. Prandaj themi se për 8 orë pune ju fitoni 50 euro. Pra nëse fitoni 6.25 euro për një orë pune, dhe nëse ju punoni 8 orë, ju do të fitoni 50 euro. Njësia euro mbetet pasi orët u anuluan në mes vete. Ky është rezultati i sakt. Le të vazhdojmë tutje duke zgjidhur një problem të një natyre tjetër. Problemi thotë, shoferi i taksit kërkon 10 euro plus 5.25 euro për çdo kilometër të kaluar. Pas rrugës prej 11 kilometrash, sa do t'ju duhet të paguani? Ky problem ka tre numra brenda ti. Për fillim, taksisti kërkon 10 euro, të cilën ju duhet të paguani pavarësisht nga distanca e kaluar. Më pas për çdo kilometër të kaluar, ju duhet të paguani 5.25 euro. Ju keni kaluar 11 kilometra. Sa duhet të paguani taksistin? Nëse dim që për çdo kilometër duhet të paguani 5.25 euro dhe ju keni kaluar 11 kilometra, atëherë për çdo kilometër ju duhet të shtoni 5.25 euro. Këtu shohim se duhet të shumëzojmë këta numra, apo jo? Ne duhet të shumëzojmë 5.25 euro me 11 kilometra, sepse për secilin kilometër ju duhet të paguani 5.25 euro. Kështu gjejmë koston totale për këtë pjesë të kalkulimit të çmimit. Le të përdorim njësitë për siguri. Në fillim e dim se taksisti duhet paguar 10 euro, pavarësisht distancës që kalojmë. Pra, 10 euro plus 5.25 euro për kilometër, dhe nëse nuk jeni të sigurt, a duhet të pjestojmë apo shumëzojmë këtë, le të shohim se çfarë ndodh me njësitë. Në vazhdim kemi 11 kilometra, apo jo? Nëse shumëzojmë këto dy vlera, kilometra poshtë e numri 5.25 do të anulohet me kilometrat e numrit 11. Nga mbetet njësia euro. Kjo është e sakt, sepse pas shumëzimit do të fitojmë një vlerë me njësi euro, të cilën pastaj e mbledhim me 10 euro, gjë që tregon se gjithçka është në rregull. Edhe detyra e kërkon këtë. Sa para duhet të paguani për rrugën e kaluar? Le të bëjmë së pari shumëzimin. 5.25 herë 11. Fillojmë të shumëzojmë nga kolona djathtë të numrit 11. 1 herë 5 është 5, 1 herë 2 është 2, 1 herë 5 është 5. Kalojmë në shifrën e dytë të numrit 11. Tash poshtë shtojmë një 0. E mbani në mend? Mos e harroni këtë 0. Ajo duhet shtuar gjatë shumëzimit sa herë të kalojmë në shifër tjetër. Vazhdojmë. 1 herë 5 është 5, 1 herë 2 është 2, 1 herë 5 është 5. Numrat e fituar duhet mbledhur. 5 plus 0 është 5, 2 plus 5 është 7, 5 plus 2 është 7 dhe 0 plus 5 është 5. Ku duhet të vendosim presin dhjetore? Nga numri i parë, 5.25, kemi dy shifra pas presis dhjetore. Prandaj, në rezultat presin e vendosim ashtu që të kemi dy shifra pas saj. Rezultati është 57.75 euro. Kjo është vlera që duhet të paguani për 11 kilometrat e kaluara. Për të gjetur shumën e tërë që duhet i paguani taksistit, ne duhet të shtojmë vlerës 57.75 10 euro që taksisti kërkon pavarësisht rrugës së kaluar. 10 që ne shkruajmë si 10.00, që është e njëjta gjë me numrin 10, i rashtojmë numrat sipas pikës dhjetore nga kemi 5 plus 0 është 5, 7 plus 0 është 7, 7 plus 0 është 7 dhe 5 plus 1 është 6. Prandaj, ju taksistit duhet t'i paguani tërësisht 67.75 euro. Problemi i ardhshëm thot, ju bleni 2 CD me çmim 11.95 euro, se cila, dhe 3 DVD me çmim 14.95 euro. Cili është çmimi total që duhet të paguani? Këtu ju po bleni 2 gjëra, ju po bleni 2 CD dhe
3 DVD. Ju po bleni sasi të ndryshme për secilën me çmime të ndryshme. Pra 2 CD për 11.95 euro dhe 3 DVD për 14.95 euro. Çfarë duhet të gjejmë është kostoja totale e CD-ve, kostoja totale e DVD-ve. Ti mbledhën këto shuma së bashku, pra nga gjejmë se sa duhet të paguani. Nëse shumëzojmë çmimin e CD-ve 11.95 me numrin e tyre 2, ne do të gjejmë se sa duhet të paguajmë vetëm për CD. Le të shumëzojmë këta numra. 2 r 5 bëjnë 10, 0 poshtë dhe 1 sipër si mbetje. 2 r 9 bëjnë 18, 18 plus 1 bëjnë 19. 900 e zbresim poshtë, kurse 100 e ngrisim lartë në kolonën fëqinje. Vazhdojmë 2 r 1 bëjnë 2, plus 1 bëjnë 3. Zresim 3-shin poshtë dhe në fund kemi 2 herë 1 që bëjnë 2. Ku duhet vendosur presja dhjetore? Nga numri i parë kemi 2 decimale pas presjes dhjetore. Prandaj edhe në rezultate vendosim kështu. 2 decimale mbeten pas saj. Rezultati është 23.90 euro. 2 CD kushtojnë 23.90 euro. Tash DVD-t kushtojnë 14.95 dhe kemi 3 DVD. Le të shumëzojmë. 3 her 5 bëjmë 15, 5 poshtë dhe 1 sipër. 3 her 9 bëjmë 27, plus 1 bëjmë 28. Zbresim 8-shin poshtë dhe 2 e ngrisim lartë. 3 her 4 bëjmë 12, 12 plus 2 bëjnë 14, zbresim 4-shin poshtë dhe 1 e ngrisim lartë. Në fund 3 her 1 bëjnë 3, 3 plus 1 bëjnë 4, zbresim 4-shin poshtë, edhe këtu kemi 2 decimale pas presjes dhjetore. Prandaj, shohim që çmimi total i DVD-ve është 44.85 euro. Detyra kërkon çmimin total të gjitha gjërave, prandaj këtu ne duhet të mbledhim rezultatet e fituara për CD dhe DVD veçveç. Prandaj mbledhim 23.90 me 44.85. Rreshtojmë numrat sipas presjes dhjetore dhe fillojmë nga kolona e djathtë. 0 plus 5 bëjnë 5. 9 plus 8 bëjnë 17. Zbresim 7 poshtë dhe 1 ngrisim si për si mbetje. Tash kemi 1 plus 3 që bëjnë 4 dhe 4 plus 4 që bëjnë 8. Zbresim 8-shin poshtë dhe vazhdojmë. 2 plus 4 është 6. Zbresim presin dhjetore në drejtimin e saj. Me që mbledhëm euro me euro, atëherë do të kemi rezultatin 68.75 euro. Ky është totali për të paguar në shitore. Pra, këtu llogaritëm totalet veç e veç për CD e pastaj për DVD, të cilat në fundim lodhëm për të fituar koston totale të tyre. Problemi i fundit thot: ju planifikoni të dërgoni një shoku një kuti me 4 libra, se cili libër peshon 5.45 kg. Pesha maksimale që kutia mund të mbajë është 25 kg. A do të mund të përdorni këtë kuti? Po shohim se kemi 4 libra të cilët peshojnë nga 5.45 kg. Prandaj shumëzimi do të na jep peshën totale të të gjithë librave. Kur ta gjejmë këtë vlerë, ne duhet të shohim se a është kjo më e vogël se vlera që kutia mund të mbajë. Meqë secili libër peshon 5.45 kg dhe kemi 4 libra, atëherë këta numra i shumëzojmë për të gjetur peshën totale të tyre. 4 her 5 bëjë 20, zbrit 0 poshtë dhe ngritë si për mbetjen 2. 4 her 4 bëjë 16, 16 plus 2 bëjë 18, zbresim 8-shin poshtë dhe 1 ngrisim lartë. Në fund kemi 4 her 5 që bëjë 20, 20 plus 1 bëjë 21. Tash të shohim se ku duhet vënë presin dhjetore. Në numrin 5.45 kemi 2 shifra pas decimales, prandaj në rezultat e vendosim pikën dhjetore në pozicionin e duhur. Rezultati është 21.80 kg.
Ky rezultat është më i vogël se pesha që mund të mbajë kutia prej 25 kg. Prandaj, themi se kutia mund të përdoret për të bartur të 4 libra, pra kutia mund të përdoret. Në këtë seksion, ne e shqyrtuam problemet me fjalë të shumëzimit të numrave decimal, të cilët nuk kanë ndryshim me shumëzimin e numrave të plot. Logjika është e njëjtë në rregullat e shumëzimit dhe në njësitë për të cilat folëm këtu. Te numrat decimal, në fillim injoroni presjet dhjetore, bëni shumëzimin e në fund për të përcaktuar se ku duhet të vendosni presjen dhjetore, vetëm numroni të gjitha shifrat e numrave që shumëzohen pas presjeve dhjetore. Për aq pozicione nga skuaja e djathtë e rezultatit, kaloni pikën në të majtë të numrit. Mos e kaloni presjen dhjetore poshtë, sikurse të mbledhja dhe zbritja. Ju mbledhni numrin e shifrave pas presjeve dhjetore të numrave që shumëzohen dhe në rezultat kaloni aq shifra në të majtë, ashtu që pas presjes dhjetore të kemi numër të njëjtë të decimalave.